Presidenti Stevo Pendarovski ka paralajmëruar se të mërkurën do t'ia dorëzoj mandatin liderit të LSDM-s Dimitar Kovacevskit. Franca ka kërkuar nga Bulgaria që ta heq veten ndaj shkupit. Ministri francez për Europë është i bindur se negociatat duhet që të hapëshin. Nuk do të ketë masa të reja gjatë festave të fundvitit. Mjekët thonë se nuk ka nevojë për panik nga Omikroni, pasi ai ka simptoma të lehta. Kriza energjetike, elektranat nisin me kursime, dërgojnë në pushim të detyruar një pjesë të punonjësve. Përshëndetje shikues, mirë se vini këtu në televizionin Shenja. Presidenti Stevo Pendarovski ka paralajmëruar se të mërkurën, më 29 dhjetor, do t'ia dorëzoj mandatin liderit të LSDM-s Dimitar Kovacevskit. Pas marrjes së mandatit, mandatari i ri në afat prej 20 ditëve do duhet që të dorëzojë në kuvend program dhe të propozojë përbërjen e qeverisë së re, e cila zgjidhet me shumicë votash nga numri i përgjithshëm i deputetëve. Presidenti i shtetit Stevo Pendarovski ka deklaruar se mbrëmjen e djeshme i ka bërë kontaktet e para me liderin e LSDM-s Dimitar Kovacevskin. Pendarovski ka thënë se ka marrë paralajmërimin se deri të martën ardhshme do ta marrë njoftimin me shkrim në të cilin do të bëhet i ditur emri i mandatarit të ri dhe më pas me siguri të mërkurën do të ndodhë dorëzimi formal i mandatit nga ana e presidentit. Pas marrjes së mandatit, mandatari i ri në afat prej 20 ditëve do të duhet që në kuvend të dorëzoj program dhe të propozoj përbërjen e qeverisë së re, e cila zgjidhet me shumicë votash nga numri i përgjithshëm i deputetëve. Dimitar Kovacevski është kandidat për kryeministër, i përkrahur nga 64 deputetë të përbërjes aktuale. Me marrjen e mandatit, Kovacevski do të përpiloj përbërjen e re të qeverisë, e cila sipas paralajmërimeve do të ketë shumë ndryshime nga qeveria aktuale. Tashmë është konfirmuar se pjesë e qeverisë së re nuk do të jenë Radmila Shekerinska dhe Mila Sarovska, ndërsa mund të mos jetë as ministri i brendshëm Oliver Spasovski. Edhe ministri i deritanishëm i shëndetësisë Vinku Filipçe do t'i lëshojë vendin Bekim Salit nga Alternativa, e cila bëhet pjesë e qeverisë së re me 3 ministri. Nuk përjashtohet që LSDM dhe BDI të ndërrojnë resore, me integristët që mund ta marrin arsimin dhe LSDM ta marr bujqësinë. Kuvendi dje konstatoi dorëheqjen e Zuran Zaevit nga posti i kryeministrit, paralajmërim të cilin Zaevi e bëri që më 31 tetor, kur edhe i humbi zgjedhjet lokale. U mbushën plot 9 vjet nga dita kur u dhunua për herë të parë kuvendi, kur gazetarët dhe deputetët e opozitës u nxorrën jashtë nga salla. E hëna e zeze 24 dhjetori t'i hapi rrugën ditët thejnëte së zesë 27 prillit, ku dhuna ishte disa fish më e lartë. 24 dhjetor 2012, seansa për bugjetin e viti 2013, tensione mes pushtetit dhe opozitës, largim me dhunë të gazetarëve, kamermanëve dhe deputeteve të opozitës. Tensione kishte edhe para godinës së kuvendit. Sot, 9 vite më vonë, opozita atëhershme tani në pushtet e kujton këtë ditë si e hëna e zezë për demokracinë në Maqedoni. Nga LSDM e cilësojnë atë si ditët më të zeza të demokracisë dhe e thonë se kjo datë tregon fytyrën e vërtet të VMRO DPMNE-s, që si pas tyre ka kulminuar me tentimin për vrasje të deputeteve dhe gazetareve në kuvend më 27 prill të vitit 2017. Sot, 9 vite më vonë, në VMRO DPMNE nuk ka ndryshuar asgjë. Zoran Stavrevski, njeriu i cili më 24 dhjetor të vitit 2012 e dha urdhërin për largim të deputeteve të opozitës, sot përsëri është në strukturat udhëheqëse të partisë. Ndërsa disa nga krerët e komunave nga radhët e VMRO DPMNE-s janë persona të cilët më parë kanë qenë të akuzuar për krim dhe dhunë. Gjithçka ndodhi si pasojë e asaj se opozita atëhershme LSDM tentoj t'i pengoj miratimin e bugjetit për vitin 2013 me arsyetimin se nuk janë përmbushur procedurat dhe se në komision nuk janë shqyrtuar amandamentet që ata i kishin dorëzuar. Në atmosferë të nxehtë, sigurimi i kuvendit u fut në sallë dhe me përdorimin e forcës larguan deputetët e opozitës, ndërsa u larguan edhe gazetarët nga galleria prej ku ndiqet puna e kuvendit.
Franca ka kërkuar nga Bulgaria që ta heqë vetën ndaj Shkubit për t'ia për rrugën negociatave me Maqedoninë e Veriut si dhe Shqipërin. Ministri francez për Europën, Clement Bon, ka shprehur bindjen që negociatat duhet të hapëshin dhe vionin, pavarësisht vështirësive të tjera. Ministri francez për Europën Clement Bon i kërkoi presidentit Rumen Radev dhe kryeministrit Kiril Petkov që Bulgaria të heqë sa më parë veto ndaj Shkupit për t'i hapur rrugën negociatave me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë. Clement Bon ka shprehur bindjen që negociata duhet të hapeshin dhe vionin pavarësisht vështirësive. Sipas tij, zgjerimi i Bashkimit Evropian është pjesë e sigurisë dhe stabilitetit në rajon. Qeveria franceze mendon se çështjet dypaleshe duhet të grupohen, të diskutohen dhe referohen në Komisionin Europian dhe Këshillin Europian për para konferencës së ardhshme për Ballkanin Perëndimor që mbahet në muajin qershor në Paris. Presidenca franceze e Këshillit të Bashkimit Evropian fillon më 1 janar 2022 dhe do të vazhdoj gjatë 6 muajve të ardhshëm. Kryeministri Kiril Petkov i tha zyrtarit të lartë francez se Bullgaria nuk ka ndërmend që të nxitohet dhe të tërhiqet në një kohë të afërt nga qëndrimi i saj për Maqedoninë e Veriut. Sipas zyrtarëve të Sofjes, në vendimin për fillimin e bisedimeve për anëtarësim me Republikën e Maqedonisë së Veriut, faktori kryesor nuk do të jetë koha, por rezultatet reale në dialogun dypalesh ku priten garanci kushtetuese për mbrojtjen e të drejtave të bullgarëve në shtetin fqinj. Do vazhdojmë lajmet tutje, rastet e para të llojit të ri të virusit Omikron janë shënuar në gjitha vendet fqinje, ndërsa në Maqedoninë e Veriut ende dominon lloji Delta dhe nuk ka të regjistruar asnjë rast me Omikron. Mjekët që thonë qytetarët dhe thonë se nuk ka nevojë për panik. Doktor Niko Beqirovski thotë se Omikron ka simptoma shumë të buta dhe shanset për të përfunduar në spital janë rreth 80% më të ulta se varianti Delta, i cili aktualisht është dominues në vend. Lloji virusit Omikron tani më është i pranishëm në vendet fqinje si Shqipëria, Kroacia, Malizi, Greqia, Serbia, Slovenia, ndërsa në vendin ton dominon lloji Delta i koronavirusit. Dhe sipas autoriteteve nuk ka raste të infektuara me llojin e Omikronit. Doktor Niko Beqirovski qetëson qytetarët dhe sqaron se Omikroni ka simptoma shumë të lehta dhe nuk ka nevojë për panik. Në një postim në Facebook ai ka shkruar se shanset për të përfunduar në spital nga varianti Omikron janë 80% më të ulta se sa nga varianti Delta. Omikron ka simptoma shumë të buta dhe shanset për të përfunduar në spital janë rreth 80% më të ulta se varianti Delta, i cili aktualisht është dominues në Maqedoni. Nëse aktualisht kemi rreth 500 të infektuar në ditë, të cilët sistemi shëndetësor i absorbon me sukses, atëherë sistemi shëndetësor do t'i absorbonte edhe 4000 të infektuar nga Omikroni, sepse pacientët kryesisht do të ishin nën kujdesin shtëpiak. A i shton se paniku më i madh që e ka kapur Bashkimin Evropian dhe SBA-n nga lloji Omikron është për shkak të implikimeve që mund të krijojë në bizneset e tyre. Nëse kohëzgjatja mesatare e COVID-19 është rreth 10 ditë, kjo do të thotë se çdo ditë për një periudhë më të gjatë kohore do të kishim rreth 40.000 raste aktive, për të cilat duhet të bijem dakord se mund të krijojmë implikime serioze ekonomike dhe mungesa të një numri të madh të punëtorëve në vendet e tyre të punës. Pikërisht për këtë shkak të implikimeve serioze në biznes është paniku i madh që mbizetron në Bashkimin Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga Omikroni. Ndërkaq ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe tha se nuk mund të parashikohet nëse ndonjë variant i ri virusit do të përkeqësojë situatën epidemiologjike në vend. Vaksinimi i qytetarëve vazhdon të mbetet arma më e fortë kundër koronavirusit. Në Maqedoninë e Veriut nuk janë paraprak masa shtesë në prag të festave të fundvitit, pasi sipas kompetenteve masat aktuale janë të mjaftueshme. Ministria e Shëndetësisë ka informuar se 67% e rasteve pozitive dhe 85% e të hospitalizuarve me COVID-19 janë të pavaksinuar. Sipas autoriteteve shëndetësore që nga fillimi i muajit gusht deri më 23 dhjetor, 66857 persona kanë qenë pozitiv me koronavirus, prej tyre 33% kanë qenë plotësisht të vaksinuar, respektivisht 21806 persona, ndërsa 45.051 qytetar, apo 67% prej tyre, nuk kanë qenë të imunizuar. Në periudhën e njëjtë kohore, 2.362 persona kanë humbur jetën si pasojë COVID-19, prej tyre 1.850 kanë qenë të pavaksinuar, ndërsa 21% ose 512 kanë qenë të imunizuar.
Ndërka që përgjindja e të hospitalizuarve të cilet janë të pavaksinuar rezulton në 85%, ndërsa vetëm 15% e të hospitalizuarve momentalisht janë të imunizuar. Elektranat kanë dërguar në pushim të detyruar një pjesë të punonjësve si pjesë e masave për kursi me qëllim të uljes së shpenzimeve në kushte të krizës energjetike. Ata do të pushojnë 3 muaj dhe do të paguajnë me 70% të rrogës. Si pjesë e masave janë ndaluar sponsorimet, reprezentacionet, si dhe udhëtimet zyrtare që nuk lidhen me prodhimin e energjisë elektrike. Elektranët e Maqedonisë së Veriut informojnë se kanë vendosur që gjitha nga të punësuarit do t'i dërgojnë një pushim të detyrueshëm, për shkak të masave shtrënguese të cilat u referon uljeve të kosteve në kushte energjetike. E gjithë kjo sipas elektranëve të Maqedonisë së Veriut do të ndodhë për shkak të uljes së harxhimeve jo produktive dhe realizimin e procesit të prodhimit, duke investuar më pak në burime materiale dhe njerëzore. Për këto arsye, në rjedh është procedura për përcaktimin e vendeve të punës që nuk janë të nevojshme për prodhimin e energjisë elektrike në një periudhë të caktuar kohore. Kryerësit e këtyre vendeve të punës do të dërgojnë në pushim të detyrueshëm jo më gjatë se 3 muaj në përputhje me ligjin për marrëdhënie pune, me pagesë prej 70% të pagës. Ata më tej bëjnë të ditur se janë ulur ose ndërprej plotësisht të gjitha harxhimet tjera, të cilat nuk janë rreptësisht të lidhura me prodhimin e energjisë elektrike, si sponsorimet, përfaqësimet dhe udhëtimet zyrtare. Pagesa e orëve jashtë orarit zvoglohet në minimumin e nevojshëm, ndërsa moditja ligjore për udhëtim paguhet për gjysmë, është ndërprer prokurimi i veturave, përveç automjeteve të nevojshme për procesin e prodhimit, ndërsa përdorimi automjeteve të udhëtarëve është racionalizuar plotësisht dhe rreptësisht. Vlen të theksohet se të gjitha këto masa nga elektranat e Maqedonisë së Veriut vijnë nga kriza globale energjetike, me qëllim mobilizimit për ta menaxhuar krizën. Sindikata dhe shoqata e gazetarve kanë reaguar pas largimit nga puna të 6 punësuarve në televizionin Alfa, si dhe para lajmërimeve të udhëheqësve të televizionit për largime të reja nga puna. Sipas tyre, vendimi i drejtorit të televizionit është revanishëm ndaj punësuarve pasi ata janë anëtarë të sindikatës. Televizioni Alfa ka pushuar nga puna 6 punonjës mediatik pa paralajmërim paraprak. Për këtë ka reaguar Sindikata e Pavarur e Gazetarëve dhe Punonjësve Mediatik dhe Shoqata e Gazetarëve. Ata kanë bërë me dije se drejtuesi dhe menaxheri Jani Bojaqi ka paralajmëruar se do të ketë edhe persona të tjerë që do të largohen nga puna. Vendimi menaxhmentit të TV Alfa nuk është i rastësishëm sepse më shumë se 100 të punësuar dhe 70 anëtarë të sindikatës kanë ndërmarrë veprime sindikale me qëllim që të paguat paga para atë që kanë punuar, pra nuk janë paguar edhe pagat u janë vonuar. Vetëm në vitin 2021, deri në 3 muaj, vendimi Bojaqiut është revanshizëm dhe hakmarje. Kryetari i SHGM-s Mladen Çadikovski kërkon që Bojaqi ta rishqyrtoj vendimin sepse sipas tij bëhet fjalë për një raport jo principiel dhe jo ferme të punësuarit posaçërisht në këtë periudhë pandemie. Kërkojmë që sa ka ende kohë, menaxhmenti TV Alfas dhe drejtori ta rishqyrtojnë vendimin. Largimi nga puna është një akt i rënd në çdo sektor, për në atë mediatik ka impakt serios për shkak të tregut të brisht dhe pagave të ulta. Gjithashtu ndikon në uljen e atraktivitetit të profesionit, në dekurajimin që të rinjtë të merren me këtë profesion. Çadikovski rikujtoi se mediat gjatë pandemisë kanë shfrytëzuar disa beneficione, siç janë lirimi nga pagesa për kontributet për të punësuarit, lirimi për pagesën për koncensione dhe se shteti i ka mbuluar edhe harxhimet për transmetimin e sinjalit të radiodifuzerëve. Ministria e Punëve të Brendshme i ka dorëzuar Prokurorisë së Krimeve padi penale kundër dy shtetasve pakistineze dhe atë MA 27 vjeç dhe AH 20 vjeç për shkak të dyshimit se kanë kryer vepër penale trafikim të migrantëve. Policia më 22 dhjetor të këtij viti në autostradën Kumanov-Tabanovs në objekte të braktisura në fshatin Kojnare epërme, edhe atë Kumanov ka gjetur 40 migrantë, 21 nga India, 15 nga Siria, 2 nga Pakistani dhe nga 1 nga Maroku dhe Turqia, prej cilëve 3 kanë qenë të mitur. Është konstatuar se MA dhe AH, të cilët kanë qenë pjesë e grupit, e kanë organizuar grupin dhe për kompenzim financiar,
Personave është dashur të organizojnë kalim ilegal të kufirit të Macedonisë së Veriut dhe Greqisë. Gjatë ditës MA dhe AH i dorëzuan gjykatësit të procedurës paraprake, derisa persona tjerë janë dërguar në qendrën pranuese. Drejtori i policisë së Kosovës, Sametin Mehmeti, tha se hetimet për vrasjen e trefisht në Glogjan të Deçanit ende nuk janë në fazën përfundimtare. Sa i përket rastit të fundit në Glogjan, ne kemi bërë angazhimet tona, aktualisht jemi duke punuar, për këtë rast kemi edhe arrestime. Hetimet ende nuk janë në fazën përfundimtare, hetimet janë ende në një fazë të caktuar, s'mundemi me thënë në fazën fillestare, por kam bërë disa progrese, jemi duke i prit edhe disa ekspertizat të cilat i kemi dërguar jashtë vendit dhe jemi rezultatet duke i prit. Kështu ka theksuar Mehmeti, mbrëmjen e 26 nëntorit në Glogjan të Deçanit, ndodhi një sulm me armë zjarri ndaj autobusit me nxënës i cili po udhëtonte nga Gjakova. Si pasojë e sulmit, mbeten të vdekur 3 persona, 2 nxënës dhe shoferi autobusit. Ndërkaq për këtë rast, më 11 dhjetor u arrestuan 3 persona, babai dhe 2 djemtë të tij, të dyshuar se kanë kryer vrasjen. Të paktën 37 njerëz kanë vdekur në Bangladesh pasi një target mori flak natën e së premtes, ka njoftuar kështu policia e këtij vendi, derisa pasagjerët e tmerruar u hodhën në det për të shpëtuar zjarrit. Tragjedia ndodhi në një lum rreth 250 km në jug të kryeqytetit të Bangladeshit të Dhaka. Kemi gjetur 37 trupa, numri të vdekurve mund të rritet. Shumica vdiqen nga zjarri dhe disa u mbytën në lum, kështu i tha AFP-s shefi policisë lokale. Zjarri sipas tij filloi në kabinën e motorit të tragetit. Pavarësisht se në traget ishte lejuar të ishin 310 persona, në momentin e tragjedisë aty ishin të paktën 500 njerëz. Shumica prej tyre po ktheheshin në shtëpi nga kryeqyteti, rreth 100 të lënduar nga djegjet janë dërguar në spitalet e Barisal. Të paktën 4 persona kanë vdekur pasi një varkë me 10 emigrant u fundos në veri perëndim të ishullit të Kretës në Greqi. Kështu njoftoi roja bregdetare, rreth 90 persona të tjerë arritën që dilnin në breg, tha të premte një zëdhënës i rojës bregdetare për agjencinë e lajmeve DPA. Roja bregdetare greke ka nisur një operacion shpëtimi për të shpëtuar jetët e emigrantëve të mërkurën. 3 emigrant ishin mbytur kur një tjetër varg u fundos në detin e gjej pranë ishullit Folegrandos. 10 njerëz që ishin ende në të nuk janë gjetur. Aksidentet ndodhin teksa migrantët përpiqen të arrijnë në territorin e Greqisë si dhe të Italisë nga bregu turk i Egjeut. Sipas autoriteteve, rreth 11.000 njerëz kanë arritur në Itali gjatë muajve të fundit, derisa nuk ka shifra zyrtare se sa njerëz kanë vdekur. Edhe pse pohoi se ka sinjale pozitive nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe bisedimeve mes palëve për uljen e tensioneve që po rrezikojnë edhe shpërthimin e një konflikti në Ukrainë, mund të mbahen në janar. Vladimir Putin duket se ende nuk është tërhequr nga planet për të ushtruar presion mbi perëndimin me frikën e luftës. Edhe ato mercenar rus janë dërguar në Ukrainën lindore të kontrolluar nga separatistët pro Moskës me qëllim të forcojnë mbrojtjen kundër forcave qeveritare ukrainase. Kështu raporton Reuters, duke cituar disa burime për këtë pohim. Në javët të fundit, Rusia ka zhvendosur 10 mijëra trupa të parregullt edhe atë pranë kufirit, teksa kërkon garanci urgjente nga Perëndimi se NATO nuk do të shtrihet në lindje duke rrezikuar atë vetë. Perëndimi dhe Ukraina akuzojnë nga ana e tyre Rusinë se po përgatit një sulm të ri ndaj fqinjit të saj jugor muajin e ardhshëm, gjë që Moska e mohon. E përfundoj këtë edicion të lajmeve duke ju lënë takim që takohemi në edicionin qendror. Mirupafshim.